Marion Kraske, politologe dhe publiciste gjermane, ka shkruar për rrjedhën e tensionuar në raportet Kosovë-Serbi, posaçërisht pas sulmit terrorist të 24 shtatorit në fshatin Banjsk të Zveçanit, komune banuar me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës, teksa ka kritikuar ashpër përfaqësuesit e Bashkimit Evropian për situatën e krijuar në teren. Në një shkrim autorial për fondacionin gjerman Erich Böll, ajo ka konsideruar se përkundër kërcënimeve ndaj vendeve fqinje, veçanërisht ndaj Kosovës dhe Bosnjës e Hercegovinës, presidenti Serbis Aleksandar Vučić ende llogaritet dhe lavdërohet nga Bashkësia e Organizuar Ndërkombëtare si partner i mirë në Ballkanin Perëndimor. Presidenti Vučić rrezikon shtetet fqinje shumë etnike të Bosnjës e Hercegovinës dhe Kosovës, sipas doktrinës së botës serbe, e cila parashë bashkimin e të gjithë serbëve në një territor dhe kështu kërcënon të shkatërrojë rendin ekzistues të paqes. Pavarësisht kësaj, diplomatët amerikan vazhdojnë të lavdërojnë Vučićin si një partner i mirë, deklaroi Marion Kraske. Shpresa se ardhmja drejt Bashkimit Evropian mund ta bindë Serbinë, që ajo të respektojë normat demokratike dhe të përmbahet nga minimi i shteteve fqinje, veçanërisht në pjesën veriore të Kosovës, e banuar me shumicë serbe, kombinuar nga trajtimi shumë i butë i presidentit serb, krahasuar me fqinjet rajonal, sipas shumë vëzhguesve perëndimor, janë duke rezultuar të gabuara. Shumë vëzhgues deklarojnë se perspektiva e rishqitjes drejt skajeve të krizës nuk mund të izolohet, derisa krijojnë kushte të favorshme për lojtarët lokal serb të lidhur me interesat ruse që të zgjerojnë hijet kërcënuese dhe të provokojnë konflikte rajonale në mbështetjen e eshtur të Rusisë. Rreziku i përshkallëzimit të dhunës tani rri i varur mbi mbar Ballkanin Perëndimor.